Mirëmbrëma, tu madje student. Do vazhdoj me orën e dytë leksionit studes që erdhe. Dhe po i paralajmëroj, gjatë orës leksionit nuk du lafe. Kush do me nejtë në klasë, të lirë klasë. Kush do me nejtë Facebook, letrim Facebook, mos boj lafe. Kush do me ikë shpi, letik i shpi. Po u mylla jo derë nuk delë më njëri. Ti pse garë me printing në shkollë? Apo si jeti, më falset nga thërova. Atere, do vazhdojmë me leksionin e dytë të mënyrës së sjelljeve të emigrantëve kur kthehen në Shqipëri, në vendin e tyre, në atdheun e tyre. Dhe cilat janë mënyrat e sjelljes? Në emision e parë, ne vendoqëm se si emigrantët arritën të marrin vendimin dhe me çfarë u përballën në momentin që erdhën. Tashti në këtë leksion të dytë, ne do të shikojmë se si ata komportohen, se si ata sillen. Për këtë unë ka marrë dy studentë mi të shkëlqyer nga Universiteti i Berlinit Albanus dhe nga Universiteti i Italisë Romës Visianus. I presim me një kollitje, me kollitje. Edhe njëherë ju lutem. Mirë se erdhët, të nderuar student. Një kollitje për publikun. Duket ai që ka studiuar në Berlin. Nëse, atëre, do të fillojmë me momentin kur emigrantët kanë 3-4 ditë që kanë ardhur në Shqipëri. Çfarë na bën neve t'i dallojmë ata? Fenomeni i parë është fodullëku ose e thënë në gjuhën folklorike, pordha. Le të shikojmë pra një komportim të tillë dhe pastaj do të shikojmë se si do të bëhet në manualin e profesor Tapetupes. Profesor, kush do bëj pordhën dhe kush do bëj atë? Jo, nuk do bëj njëri kështu gjëra. Thash fodullëku, e kupton? Dhe shpjegova në gjuhën folklorike. Profesor, meqense Albano ka munguar në leksionet sjetla e Amerikës, a mund bëj ai këtë emigrantin dhe unë bëj zotrin shqiptar? Po. Ti me lekë ke marr shkollën në Rom, shoku? Se mu më thanë që je student i shkëlqyer. Profesor, do me thënë ta bëjun emigrantin që vjen nga jashtë? Po. Mfalë, atë nga cili shtetja mund që vjen nga jashtë? Atëre, Albanus, pytje me vënd kjo, sepse nga Evropa, çdo vend i Evropës ka specifikat e veta. Po. Por ne do të bëjmë një emigrant të përgjithshëm, si që janë ato të Amerikës që e kanë gjithë pordhën njësoj. Okej? Okay? Pra, ti do t'jesh emigranti dhe ti shoku i ngushtë. Ke vetëm 3 ditë që je larguar nga Shqipëria, le të ndjej. E kuptova situatën, profesor. Do të thënë është nga këta emigrantët që ikin 3 ditë e vinë këtu dhe bëjnë që kështu sigurisht andejnë gjithë jetën andej. Të lutem. Ne sjellim mënyra sjellje. Po atë e vendosin studentët. Okej, okay, në rregull. Faleminderit profesor. Do bëj çmos dhe të falenderoj që më dha këtë mundësi të bëj një student nga Gjermania ose nga Amerika, se mua këtu më japin gjithmonë këto rolet ose voroj period grek, çaberere i poshtër ose këto që çajnë për Varreza dhe nuk bëj asgjë tjetër në jetë. Ke shumë të drejtë, po unë jam profesor Tapetupia dhe ti të tapet. Po, profesor Tapetupia më. Atë, një kollitje, lutem. Çiçi të kemi më profesor. Shif. Po, vazhdojmë. Fillojmë. Ti je shqiptar i rëndom, unë jam i huaj. Mos harojmë rrethanën, kemi vetëm 3 ditë. 3 ditë jashtë shtetit. Shqiptari rëndom të? Home, hajde. Olsi, Olsi Bozja. Olsi, Olsi, Olsi. Qa kemë? Gunter Agen Shatzi. Qa thumë, bu? Si thonë Shqip. Si e i dashur? Po pardje ishim bashkë, burë, pse bo si kur ka mërë madhi? Olsi, miku imi vjetër, sa ko kam pa të parë. Na hëngri emigracioni, Olsi. Ndërtuam Gjermaninë, Olsi. Qa Gjermanie më burë, ike 2 ditë më plakë. Okej, okay, qa të dhanë me pijet, je? Ndërtuam Gjermaninë, Olsi. Yes, yes. Sa më ka munguar balë jotë prej shoku, Olsi. Që të somë, burë, qa kemi? Që kemi në gjë këte nga të dheu? Si po më duke Shqipëria. Kur e kam bërë të palatin? Po ka 5 vjetaj më burë, pardje i ke më burë, një sojë, atje ka qenë. Sa vogël më duke Tirana. Dëgjo, që kemi në gjë? Je martuar, fejuar. Qa thu më burë? Si t'ka vaj tjeta? Po lena më burë, 2 ditë ke që i ke në Gjermani më burë. Po 2 ditë, Olsi, 2 ditë, po ti se kuptonë, sa e rëndësishëm është emigracioni, Olsi. E kuptoj më burë, e kuptoj. Nuk e kuptonë, Olsi, dëgjo. Për para se t'i ikja në Gjermani. Pardje, dhe më thënë. Kuptoj. Mos më ndërprit, lutem, se kemi qenë emigrim, na kemi nostalgji për atë dhe unë. Po, 2 ditë, ka pasje një qome, qome, që bënde byreqe të mira aty të cepi. Që... A dhe që maj, Ron ma ka vdekura. Kush? Qome.
Ajo, ta me byrek. Ajo që more 20 byrek që i more me vete edhe të kanë ngel tre. Olsi, të lutem Olsi. Olsi. Erd vet ahus nicht. Kaiserslautern. Po ç'a thumë burr? Po flas gjermanisht me Olsi se ndejm gjithë ato jetën e emigrimit, kupton? Shiko, plako, kam 18 vjet profesor gjermanishti, kurrë në jetë se kisha hasur këtë që that. Po, sepse ti di gjermanisht e letrare, unë kam jetuar në një zonë të gjermanisht, që është si me thonë himara e gjermanisht, e kupton, është kështu që nuk i merë vesh mirë që a thonë, e kupton, kur vemë një imaj që thonë ata, i e ca do mare se ben që e kështu që marim me i shok telefonin e përkëthejn, është e një da gjithë paka shumë, kjo dialekti quet Bayern München. Që a thunë? Po. Ha, mor burd lenam, dy... Shht, Olsi, Olsi, Schweinsteiger. Do me thënë bëdhe gojen, mos ta jam një Manuel Neuer në brap Në Thomas Müller i thonë të sëmës. Mirë profesor! Bravo! Bravo! Atere! Qa ke profesor? Kjo ndodhë zakonisht kur ato vinë që kanë tre ditë, po bëjnë sikur kanë gjithë jetën që janë jashtë edhe i ka marë mali. Ta shi do bësh si duhet jetë në manualin tonë. Qfar sugjerojmë ne si shoqërit civile? E kuptova, e kuptova! Që co? Bëjo me surprizoj! Ska që? Unë profesor si për herë. Ti si për herë? Po! Po! Si shqiptar? Olsi! Ku je më rrla, ku je? Qa bëhet shumë? Qa në të lutra shumë? Qa në të rrugë shumë? Vajta në shpi, s'kisht e korem! S'kisht e uj! Për zdodhin më burë! U qel bajrës të brato dush, hova nga ati tjese motrës! Qa thumë? Kjo është normale më plakë! Si që ka normale, lale, duhet t'ikim jashtë shtetit! E di si ish jashtë plakë! Kale zetë, kale zetë, nuk jetohet u Shqipri më burë! O, Albano, unë, kur mbojmë për t'u lash, shtrim, ke luzë, ke lash, gjatë fërkojmë qik, ecë! Po, prapo, duhet t'e heshim dorë nga këto, Olsi! Jashtë njerëzit jetojnë shumë mirë, Olsi! Ne jemi shumë mirë, më plakë! Albanus, në këtë moment, je një punëtori administratës, mos qaj, nuk është nevoja të qash, ne të gjithë e dim që ke malë për këtë vënd. U futa shumë në rolë, profesor. Bravo. Ndërsa, Visianus, ti e një emigrant që ke jetuar 15 vjetë në Romë, vjen në Shqipëri e vendosur këtu dhe të ka ndodhur një përmbytje në lagje. Thjesht, po, do të shkosh në administratë, të ankohesh. Më falë, një sekundë, profesor, unë jam e që punoj administratë. Me cilën partia mund që duhet a di? Po qarë rëndësi e ka kjo të? Ka rëndësi profesor se ndryshe silet një socialist në administratë, ndryshe silet një lësëist, shikon nga gjeva që në fillim. Si silet lësëisti për shambull? Lësëisti thot me qëtësi, me dashuri, 300 euro. Socialisti thot 300 euro, pa qëtësi pa dashuri. Kemi dhe nartë ndokistët që thonë me që erdhe, erdhe. Dakor, atëre le të themi që është një bashkist. Ku mund tjetë në i lullist që mund t'i këshpëtu bashkis në përbëtërë? A, kuptoj, kuptoj, okej, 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 ta bim me një profesor, pa u mërko? Po. Haj. Unë jam në recepcionë, po këndoj me vete. O, ti shlazi jetë në këtë dana, ne do lazi, ne do lazi, o, ti shlazi jetë në... Salve, shlazi, ciao. Përshëndetje. Përshëndetje. Io arrivato perché la mia casa è tutto con merda, okej? E non so cosa të bëj, okej? Perché tutto con merda sotto il primo cato! Non so come andare giù per comprare buk e io va con paracadute! Që të sjarojmi, nuk e dini me kupton kur fjallë Shqip, kuptova vetëm fjallën merda nga gjogje që the. Në qofë se e kishe me mua, ta hashe të ngopesh. O zotria, kupton, jeni polojës dhe la bashkia, jo vetë... A, ditë ke Shqip, e? Dhe jenë nga këta këshu që bëjnë si këshu që vinë nga jasë, flasë i danishme dhe nga këtë. Ma daj, lasë stari, okej, ej, baba kefja. Ej, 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 nuk je italian, je shqiptar. Po di pra, po kam 18 vjetë, lale. Po ku të kuptoja i nga skrapari italishtë? Vjen kështë ashtë. Zotëri, io erda përke il kati par plot me puset muti, dhe nuk di si dal nga shpia për ble buk dhe për dora parashut dhe rash në puset. Si ta zidhim? Po ne ku ta gjim dhe nga bet njërë shu të zbesim mirë me parashut, se se kemi provuar në jenit. Ti vjen dhe ankohesh. Të ludem shumë kam halë, kupton ti vijam e migrant. Më falë, zotëri se e shof, je migrant nga këta që vini ashe e bëni fënd. Gjo, të ludem, që fëse nuk di që a them, merë një numër, një kupon dhe prit në rav, vjen kesh të shim. Ma këto s'ka njëri, më vla! S'ka njëri, po ka kupon me numër. Mere kuponin, mere kuponin. Mere një numër aty. Sa thot numëri? 300! 300, këtu thot 4. Do presër sa të vite 300.
Prit në radhë, zotri, se mos kujtoni ju se vetëm ju në Itali pas kërkësh keshni rregulla ndërsa këtu jemi ne një tufë kafshësh të pak dhëndura që s'kemi. Me që na tregove rregulla, dhe që ke jetuar jashtë, pritik numrin aty dhe shut up. Don't call security un pastaj edhe to go straight in jail. Edhe bom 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 me burgazhinë e tjerë. Ulu aty, hajde. Ma këtë tetë, un erdha një kërkesë normale qytetare, zotri. Zotri, zotri. Un jam i ngarkuar me detyrë administrate, jam i vendosur këtu nga partia ime. Ju lutem shumë, kam të drejtën time, jemi të gjithë të kulturuar, ti nuk ke asnjë të drejtë, ti je qytetar shqiptar pavarësisht emigrant, je pothuajse i burgosur i pashpallur, e kupton? Po ti çega sportiliste ordinere, ma fa fa culo. Stop, ma fan culo në të culos tënde. Stop. Po tha stop, po tha stop. Stop. Tha stop, po më ndo më doli nga shpirti. Stop, Albanus. Atëre, kjo ishte çfarë ndodh. Por çfarë sugjeron manuali i profesor Tapetupes? Të lutem, dilë njëherë dhe të ndryshoj situata. Albanus. Përshëndetje, i nderuar zotri. Përshëndetje. Jam një emigrant qytetar, kam një shqetësim. As më gërvishtet fare.